Zyrtarisht Komuna Mitrovicës Veriut nga dita djeshme drejtohet nga një shqiptar. Pas betimit Erden Atiç theksoi se do të shërbejë për gjithë qytetarët pa dallim, por përfaqësuesi i listës serbe duke se nuk ndahet në qendrim. Dhe për të folur për këtë zhvillim me rëndësi, impaktin që mund të ketë betimi i Erden Atiç sekretari i Komunës Mitrovicës Veriut, un kam kënaqësinë të kem, shpresoj ta kem pak më vonë zotin Atiç, i cili për shkak të angazhimeve nuk mundi të hyjë në kohë, por besoj ta kem pas pak. Kam zonjën Albonela Balaj Halimaj, ishte zëvendës kryeministre e Kosovës. Zonja Balaj, përshëndetje, kënaqësi të kem në emision. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe po ashtu kam dhe profesorën Ver Bytyçin, profesor, kënaqësi të kem dhe ju në emision. Faleminderit. Atëherë, me lejen tuaj, profesore, po nisim me zonjën Balaj, me që e kemi pak më larg. Zonja Balaj, çfarë ndodhi, ajo çfarë ndodhi dje në Mitrovicë Veriut, pra nuk e di, si duhet parë, si lëvizje fakti që zoti Atiç u betua e mori detyrën dhe nisi me zhvillimet e parë duke emëruar dhe stafin e tij. Si është pritur nga politika aty në Kosovë, por do ndalin edhe te lista serbska dhe te Beogradi? Po atëherë unë do doja që si fillim të diskutoja ose të jepja një hyrje fillimisht, sepse tani më është kjo gjendje në veri, sepse edhe ai kryetar që është betu dje, do të thonë nuk është diçka që i është nevojit në këtë moment Kosovës, për shkak se nëse nuk ka mos bindje civile dhe nëse nuk respektohen ato vendimet të komunës dhe të kryetarit tashëm, pra nuk e di pse ekziston, por kjo si pas me është një kurth në të cilën ka rënë kjo qeveri e që në të cilën nuk e di si do të mund të dalë. Para se ta jap mendimin tim edhe në lidhje me këtë, unë po tregoj mendimet tona që kjo situatë në veri është krijuar me tavjen, me dialogën që kjo qeveri, pra zoti Kurti, kryeministri tashëm, e ka bërë me dialogën para se të vijë në pushtet. Pra, derisa Serbia në atë kohë i ka forcuar pozicionet e veta në Bashkimin Evropian, madje jo vetëm aty, por pa filluar edhe të krijojë një falidje të vogël edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Kurti është tallur me dialog, duke thënë se dialogun e ka si prioritet të shtatë. Pra kjo tallje i ka kushtuar, sepse kur ky ka hyrë në qeveri, presioni i cili i është bërë presionin ndërkombëtar, e ka detyruar të merret me dialogun, sepse kjo jo vetëm për Bashkimin Evropian, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është e rëndësishme edhe për Kosovën, sepse pa një dialog të mirëfillt dhe pa një marrëveshje me njohje si qëllim, nuk ka perspektivë Kosova, e sidomos në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Po, profesor, jo të doja një koment nga profesor Bytyshi për këtë që ju thatë, se shoh që ka disa kundërshti profesori, që ta bëjmë si bashkë bisedim. Në rregull. Sigurisht që zgjedhjet në veri të Kosovës që u organizuan me 23 prill, do të donim të ishin zgjedhje reale, do të donim të ishin zgjedhje me pjesëmarrjen e pakicës sërbe, ose e cila në atë rajon është shumicë, do të donim që të sillni një paqe të qëndrueshme dhe të përhershme në Kosovë, por në kushtet e bojkotit që Serbia i bën institucioneve të Kosovës në vazhdimësi, ne nuk mund të mos e përshëndesim faktin që këto zgjedhje u zhvilluan ndonëse me pjesëmarrjen e një pakicë shumë të vogël të qytetarëve në këto zgjedhje. Fatmirësisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë përkrahur dhe përshëndetur këto zgjedhje. Fatmirësisht, sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në krah të punës së këtyre kryetarëve që janë zgjedhur në të katër komunat e Veriut. Dje natyrisht është bërë betimi i kryetarit të komunës së Mitrovicës së Veriut. Është një akt simbolik, natyrisht, nuk është një epilog i asaj që quhet normalizimi marrëdhënieve me Serbinë. Serbia ka kërcënuar sërishmi. Presidenti i Serbisë thotë se Serbia kur nuk do ta njohë Kosovën në çfarëdo lloj forme, si të pavarur,
Po kështu dje sinodi i kishës ortodokse të Serbisë deklaroi se nuk mbështet shkëputjen e Kosovës nga sovraniteti i Serbisë dhe ndërkohë në rastin e betimit të kryetarit të Mitrovicës së Veriut, nën kryetari listës Srpska personoi se durimi ynë ka një kufi dhe ka marrë fund dhe paralajmëronte se do të destabilizonte Veriun e Kosovës në fillimin e qershorit. Unë mendoj dhe besoj. Po profesor. Unë mendoj dhe besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë rast janë katalizatori më i suksesshëm në rrugën e paqes dhe stabilitetit dhe në krijim një klime të tillë që serbët në Kosovë të adaptohen, të integrohen dhe të pranojnë institucionet e Kosovës. Edhe nëse do të kishim zgjedhje reale me pjesëmarrjen e serbëve, sa kohë që Beogradi instrumentalizon serbët e Kosovës dhe ata nuk njohin dhe nuk pranojnë qeverisjen e institucioneve të Kosovës, sa kohë që Vučić dhe lista serbska e konsideron çdo veprim të qeverisë Kosovës në veri si pushtim të saj, ne nuk duhet të mendojmë se ky hap i vogël, shumë i vogël, për betimin e këtyre kryetarëve është i gabuar dhe i dëmshëm. Ne Serbin e kemi sovrane në veriun e Kosovës dhe madje para pak vitesh, para 5 vitesh e tutje, e lidershipi i Kosovës luftoj me mishën e shpirë që të teritor, ja aneksoj Serbis, pra t'ja falë Serbis, t'a ndaj nga Kosovë. Po. Sot jemi në një stat i cili nuk mendoj që është më i keq se sa ajo çfarë ishte para disa vitesh. Mendoj që hap pas hapi, situata do stabilizohet dhe mendoj që nëse qeveria e Kosovës do të bashkunoj, sidomos me legislativin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jam i sigur që do të ketë një sukses të mirë për. Në kuptoj, zonja Balaj, këto që tha profesor Bytyçi, pra situatën veri, kërcënimet për destabilizim në fillim të qershorit, sa reale duhet jenë, por mbi gjitha, profesor Bytyçi, që ndalë tek bashkëpunimi që duhet kemi ne si shqiptar, për dhe ju si shqiptar, si për drinjë të bardhë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, profesori, ndër të tjera i cek edhe dy temat cilat janë edhe i pashtë si të rëndësishme me i eri cek. Pra, që shëbat kanë qenë kondër bojkotit sërbëve në veri për zgjedhje, por që edhe politika e sërbëve në Kosovë, pra, gjithmonë është udhëheq nga Beogradi edhe tash edhe do të udhëhiqet. Ajo që desha të themun tek pjesa e parë që shëbat kanë qenë gjithmonë për Kosovën dhe në mbështetit e plot, është edhe takimi i fundit i komitetit të jashtëm që e pak para pak ditësh kur Escobari bashkë me Scholën raportuan për Ballkanin Perëndimor dhe pak senator aty që përvetë se i dhanë mbështetit të fuqishme pra Kosovës, thanë që tani më presioni i SBA-s e BE-s nuk duhet të jetë vetëm në Kosovë, por të rikthehet në Beograd, pra në Serbi, sepse Kosova nuk është ajo që në fakt do duhej të kishte ndonjë presion ndërkombëtar. Asociacioni, ju e dini që kjo është tema për cilën po flitet dhe është problemi më i madh në Kosovë, pse krejt këtu po pasojnë krejt këto të lashe në veri po pasojnë nga jo, është një obligim than atje që e ka marrë Kosova, por mos harrojmë që në marrëveshjen e 2015-s, kur është nënshkruar kjo marrëveshje në Bruxelles, pra ka pasur një pjesë aty e cila tashmë po i kryen punë dhe po i hynë në punë Kosovës, që asociacioni duhet të bëhet, por të jetë në harmonizim të plot me kushtetutën e Republikës Kosovës. Pra këtë qeveria e tashme në fillim nuk e ka vlerësuar, tani ka filluar të vlerësoj këto prova që i ka dhe të vendosë në vita vullim dhe këto të ndimojnë. Është me edhe letra e mëgurimi që është një garancion për Kosovën që kur dhe që asociacioni pra do të bëhet, nuk do të shkelë sovranitetin e Republikës Kosovës dhe do të jam në harmonizim të plot të... Zonja Balaj, do dojë një komentuar në lidhëm atë që ka thënë, qëfar ka thënë Petar Petković, që ka thënë e ka qëtë pushtim
Arin dhe tyrë kryetare të rritë Mitrovicës, dhe ka thënë një provokim lufte dhe do ndaloni, ka thënë ose do shfaqim rezistencë. Pra nuk e di si mund të lexohen këto mesazhe të Petar Petković. Jo e dini që Serbia gjithmonë ka kërcënuar dhe kur nuk ka pasur telashe me të drejtat e serbëve në Kosovë. Pra serbët kanë të drejta në Kosovë ndoshta ose pa ndoshta shumë shumë se sa shqiptarët që kanë vetë në Republikën e Kosovës. Serbët, madje, imaginojni, në Republikën e Kosovës nuk mund të ndryshohet edhe kushtetuta pa votat e serbëve. Pra, e kanë çdo të drejtë. Problemi i serbëve nuk qëndron tek të drejtat. Pra, problemi i serbëve gjithmonë ka ekzistuar tek territori dhe ata sigurisht se mundohen ta shkëpusin një pjesë të Kosovës, ta shkëpusin nga Kosova dhe ta bashkojnë pra me Serbinë. E kjo nuk do të jetë mundur. Fatmirësisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës ne sigurisht që në asnjë mënyrë, por edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian është kundër saj dhe sado që Serbia ka me vazhdu me kërcënu Kosovën, BE-n, SHBA-n për diçka të tillë, sipas meje nuk do të bëhet ajo që mendon edhe ta. Profesor Bytyçi, një koment tuaj për këto kërcënime të Serbisë. Serbia natyrisht ka kërcënuar vazhdimisht. Serbia unë mendoj që po kërcënon për dy arsye. Arsyeja e parë është se në komisionin e jashtëm të Senatit Amerikan shqiptari i sekretarit të shtetit Qollet deklaroi se artikujt e New York Times-it për lidhjet e bashkëpunimin e Vučić me bandat kriminale janë reale dhe të sakta dhe përpasoi Aleksandar Vučić kërkon që nëpërmjet kërcënimeve ndaj Kosovës të kërcënojë njëkohësisht edhe Perëndimi dhe sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës nga frika se lidhjet e tij me bandat kriminale dhe krimin organizuar do të zbulohen dhe përpasoj pushtetit të tij do të vijë fundi së shpejtë. Pra ju thoni që Vučić reagon kështu për shkak të frikës së tij. Për të frikës së tij, të humbjes së pushtetit dhe të ndëshkimit për shkak të bashkëpunimit me bandat kriminale. Sigurisht që qeveria e Serbisë dhe sidomos presidenti serb në përmjet djalit dhe vllajt të tij janë akuzuar prej vitesh për bashkëpunim me banda, madje me banda të cilat kanë përdorur vaskat e acidit për zhdukjen e viktimave të tyre të asgjësuara dhe kësisoj unë mendoj që Vučić ndodhet në vështirësi. Në këtë vështirësi ai natyrisht mund të bëj çdo lloj provokacioni, mund të kërcënoj në çdo lloj mënyre dhe madje edhe mund përpiqet të hap një lloj fronti ose një lloj konflikti të vogël. Por prezenca e NATO-s në Kosovë e bën të pamundur çdo përpjekje të Beogradit për të ndërhyrë në Kosovë dhe teoritë e pushtimit të territorit nga qeveria e Kosovës janë teori të cilat përdoren për konsum publik, për opinionin serb me qëllim që Vučić të krijojmë shtetjen nacionaliste sepse dihet tashmë autokratët e të gjitha vendeve mbahen në pushtet nëpërmjet ushqimit të nacionalizmit ekstrem dhe të fabrikimit të armikut të jashtëm. Zonja Bala, kjo që tha profesor Bytyçi, lidhur si indicie ose si shkak pse Aleksandar Vučić reagon, është frika e tij lidhur nga dokumentet publikuar në New York Times për reagimet dhe lidhjet e tij me botën kriminale. Pra mendoni që është kjo një nga arsyet dhe ju si profesor Bytyçi apo le të them përveç qendrimit për Kosovën nuk diskutohet. Pra ai druhet Vučić kësaj? Nuk mund të habitemi nga ajo që shkruan mediat në qoftë ndërkombëtare po edhe të por edhe shqiptarët për Vučić, sepse një shtet dhe një njeri cili ka bërë pjesë në atë pushtet kur ka ndodhë gjenocidin në Kosovë, nuk mund të habitemi pse Vučić i kërcënon. Pra nëse ka qenë dje në gjendje të bëjë gjenocid në këtë popull, ne të habitemi sot se po bën
kërcënime, nuk kemi pse të habiteme. Pra, është ajo që e tha profesori sigurisht edhe pushteti edhe ajo që gjithmonë sërbët ta shohin Vučićin si një shpëtimtar që nuk e lëshon Kosovën lehtë dhe nuk e nje Kosovën, pra janë këtu dhe të tjera të cilat Vučićin e bëjnë të reagojë. Vučići e di shumë mirë në tavolinat e mbyllura e di që Kosovën e ka të humbur, por krejt këto që i thot për shkak të popullit sërb dhe për shkak të pushtetit që do ta ketë ai. E kuptoj. Por atë tanit por edhe një edhe e kuptoj. E lëm Vučić pak zonja Bala edhe profesor Bytyrçi. Ndalen pak tek qeveria në Kosovë, tek Albin Kurti, ministrët e tij, pra sa po përgatitet Kosova dhe qeveria e Kosovës në këtë përballje, ndoshta të fundit, urojmë të jetë përballja e fundit deri në arritje marrëveshje me Serbinë. Si po e shihni qeverinë e Kosovës në këtë përballje me Serbinë? Po ne thash, do më thonë që kjo qeveri nuk ka pasur një strategji me të cilën do duhin të... Po, e thash, prioriteti shtatë. Po, dhe kjo mos strategjie ka bërë qeverinë që në ato pozicione për dialog të vendos njerëz të cilët nuk kanë qenë të përgatitur, qoftë edhe vetë kryeministri, pra nëse nuk je në gjendje të kujtosh diçka të kaluar që kanë bërë qeveri tjera, pra se të mos e vlerësosh ose ti takosh ose qoftë edhe të kërkosh ndihmë nga ta, sepse këtu nuk je kundër askujt përveç kundër Serbisë. Dhe kur jemi kundër Serbisë, sipas meje, duhet të bëhemi të gjithë bashkë, sepse nuk është një rrugë e lehtë. Ne nuk duam të humbim asgjë, dhe kur nuk duam të humbim asgjë, ne nuk duhet të hyjmë në marrëveshje të reja. Ju e pat marrëveshjen e Orit. Imagjinoni, prej një marrëveshje që ne, pra, që qeveria e kaluar ishte duke bërë, që kishte për qëllim njëjën, pra, okej, ne e thamë, ose e kushtzuam, pra, Serbin, po, ne e bëjmë asociacionin, por qëllimi është njëja, pra nëse ju na njeni, ne edhe e krijojmë asociacionin, por gjithmonë duke thënë që ky asociacion nuk duhet të jetë kund ose të jetë në harmoni të plot me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Çka bëri Kurti? Kurti shkoi në Ohër, duke menduar se po shkon në një dhomë të zbrazët, dhe që atë dhomë do ta mobiloj vetë, ndërkohë që aty nuk do të ishte vetëm Kurti që të jetonte, po të kishte edhe bashk pjesëmarrës në jetat. Pra, Kurti e vendosi një marrëveshje të re. Dhe ne jemi mësuar që kur kemi marrëveshje të reja, duhet të kemi ose duhet të fitojmë diçka më shumë dhe jo të humbim. Pra, ne nuk kishim nevojë për një marrëveshje e cila nuk e kushtëzonte Serbinë me njëje. Nëse ne i japim asociacionin pa një kushtëzim me njëje, pra Serbisë ja falim asociacionin. Dhe kur ne ja falim asociacionin, nuk ka diçka tjetër me të cilën ne mund ta bindim Serbinë që duhet të na njohë. Pra, mos përgaditja e plot, mos krijimi i një strategjis, mos kërkimi ndihmë nga njerëzve kompetent për këtë çështje, ose nga njerëzve të ditur, ose pra e ka bërë zotin Kurti që të bëj gabime të një pas njëshme në dialogun me Serbinë. Profesor Bytyrçi, këtë mëshrimi juaj se jemi livinde, do doja mera dhe qëndrimin të nëjë. Unë jam dakord me mendimin dhe pikpamjen e zonjës Balaj se zoti Kurti duhet bashkëpunonte më tepër me opozitën, duhet ta tërhiqte opozitën në procesin e dialogut, duhet të konsultoj shumë, sidomos për marrëveshje të cilat janë të njërësie të veçantë si ajo e Brukselit që u pranua në Shkurt dhe pastaj në Ohër, në Mars, por gjykoj se zoti Kurti ka dhënë, mendoj unë, nuk jam pjesëmarrës i procesit, ka dhënë alternativa vazhdimisht në rastin e fundit kur grupi i ngarkuar për asociacionin paraqiti një model marrëdhënies dhe si thua asociacioni ose këshilli
koordinues të komunave sërbes si pas modelit e Kroacis, vazhdimisht ka paracit modelin e ti, pikpamjet e ti, në tavolinën e bisedime dhe dialogut, kanë qenë ose jo racionale, kanë qenë ose jo të përkryra, po edhe unë mendoj që nuk kanë qenë gjithnjë të përkryra dhe racionale, por gjithsesi në dallim me delegacionin, sidomos kur e kryeson dhe zotit Thaçi, që nënshkruaj gjithçka dhe nuk kundërshtoi asgjë, ose nënshkruaj nga një herë dhe pa e lexuar fare projektin, unë mendoj që zoti Kurti ka një qasje pak më të mirë dhe më të suksesshme në dialogun me Beogradin. Gjithsesi, a ka mundësi të bëhet më shumë? Pa diskutim. Më vjen mirë që opozita e sotme është kritike ndaj zotit Kurti. Dhe sa më shumë opozita e sotme të jetë kritike ndaj zotit Kurti, aq më shumë ai do të detyrohet të respektoj interesat e Kosovës në dialogun me Serbinë. Dhe kjo i bën mirë, është shëndetshme për Kosovën në radhë parë, edhe për politikën në Kosovë në radhë të dytë kështu me radhë. Gjithsesi, unë mendoj që dialogun që udhëheq Kurti, pavarësisht disa prirjeve të tij, do ta quaja autoritare ose mos përfillse ndaj opozitës, cilat nuk i bëjnë mirë dhe nuk janë të shëndetshme, mendoj që është një dialog shumë më substancial dhe shumë më i pasur, më i mirë se sa dialogu i më pasur. Së dyti, unë mendoj që zoti Kurti bën mirë, dhe sidomos zoti Konjuca në fundit, që vlerëson faktin që në marrëveshjen për asociacionin në vitin 2015 është kërkuar nga zoti Mustafa që çështja të verifikohet në gjykatën kushtetuese. Nëse nuk do të ishte kjo kondicion, ajo marrëveshje do të implementohej detyrimisht. Dhe e dyta, letrën që ja ka kërkuar zonjës Mogherini është një veprim i zgjuar, pa asnjë diskutim, por edhe zoti Mustafa ka patur lëshimet e tij dhe secila palë duhet të njohë gabimet e veta me qëllim që ne të shkojmë drejt një qasje dhe një vendimmarrje sa më të suksesshme në dobit Kosovës. Bashkëpunimi opozit është i domosdoshëm dhe këtu funksionin kryesor, rolin kryesor e ka natyrisht pozita qeveria. Patyshim. Enver, profesor Enver Bytyshi, shumë faleminderit. Zonja Elborina Baraj, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha të dyve në bisedë. Ju uroj një vinë ditë të qetë dhe një fundjavë të mbarë. Faleminderit profesor, faleminderit zonja Baraj. Faleminderit. Faleminderit.